Për gjithë njerëzit që më shkruajnë, se nuk kthej dot përgjigje një për një, që më shkruajnë në Messenger, për probleme me kollën, me të ftohtin, kam sekrecione, kemi 2 muaj, tha një që jam shumë keq me fëmijë, me familje, me gjitha. Një nga pjesëtarët e mi të familjes, isha diku dhe erdha e gjeta shumë smur, në tillë formë, kishte 2 javë që nuk i nxori zorët, kur i thonë, me një kollë të paparë, okej? Okay? Atëherë unë e kam armën time në dorë. Trëndafilin e egër unë e marr me vete kudo, okay, kudo që shkoj. Dhe i kam filluar trëndafilin e egër. Ishte i madh mosh, sigurisht nuk e di për fëmijët e vegjël, 2 vjeç, 3 vjeç, 4 vjeç, po çfarë janë mbi 8 vjeç e lart le ta përdorin. Trëndafilin e egër, zgjeje 15 kokra për 2 gota. Thërmoje, më dhën shtype, zgjeje 10 minuta, kulloje dhe pije. Është përmirësuar jashtëzakonisht, jo që s'ka më kolle, jo që s'ka më sekrecione, po nuk ka më asgjë, ka shpëtuar. Okej? Nuk di çfarë të them më tepër për trëndafilin e egër. Po tani ka njerëz që nuk shërohen në vlladhe me trëndafil, ku e diun se sa i fortë që nga trupi tyre, apo qa shkallë e kanë ata smundjen. Por nëse dikush ka një problem më të madhë, edhe trupi tyre nuk... me këtë çaj që dhe mu nuk shërohet. Atëherë unë e kam vënë linkun te profili, ka sile për njerëzit që këto çajra që them unë, këto gjërat bimore, nuk u bëjnë ndërman. Atëherë klikoni te profili dhe shkruani problemin tuaj. Kjo është një ndihmë super që unë jap plus përveç atyre që unë them. Okej? Okay? Por trëndafili i egër është mrekullia mbi to, edhe për të ftohtin.